Këtë e ki të garantuar prej asaj kohë Ka garantuar pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam Tha wallahi Nuk kanë frikë për juve fukarallëkun S'kanë frikë që ky umet do të mbet fukara Që ky popull do të mbet pa buk Që ky popull do të mbet pa uj Nuk është ky derti dhe nuk është kjo frika Cile është frika? Walakin akhsha An tubsata alejkumu dunja Kama busitat ala men kane kablekum Kam frikë për juve Që do t'ju hapen dyrët e dunjas Si që u hapen për popujt para jush Fe të nafesuha Kama të nafesuha E do t'bani gara për dunja Garat për dunja Janë shkak që e zbresin dënimin Allahut Azza wa Jall Kur njerës bëjnë gara për dunja E harën fejnë Allahut Azza wa Jall Bëjnë gara Kush do t'ban ma shumë pare Kush do t'ban ma shumë pasuri A me halal, a me haram Nuk ka lidhje Kryesorja Kryesorja është që di kush t'ban pare E pastaj kush do t'ndërton ma shumë palate E kush do t'ket ma të shtrejta vetura E kush do t'nxjer qalam para njerëzve E kush do t'lavdrohet që është ma i madhi, ma i forti I cili e arrin këte me haram Fe të nafesuha Kama të nafesuha E do të bani gara për dunja E ku është namazi E ku është agjërimi E ku është ibadeti E ku është feja Allahut Azza wa Jall Do të harën fejnë Allahut Duke vrapuar pas dunjas Qka do të ndodhë? Fe të hlikëkum Kama ehleket hum Do t'ju shkatron dënimi Allahut Si që i shkatroj ata që ishin para jush